Kreju i rezervës federale në shtetet e bashkurat Amerikës Jerome Powell paralemrojë se normat e interesit ka të njartë rritën më shumë se sa kishin parashikuar politikë bërsit e bankës qëndrore. Duke cituar të dhënat e fillimit të këtij viti që tregojnë se inflacioni ka ndryshuar nga dalësimin që tregoi në fund të vitit 2022, kreu Bankës Qendrore paralajmëroi për politikë më të shtrënguar monetare për të ngadalësuar një ekonominë në rritje. Ai shtoi se të dhënat e fundit ekonomike kanë ardhur më të forta se sa pritej, gjë që sugjeron se niveli përfundimtar i normave të interesit ka të ngjarë të jetë më i lartë. Si pas ti, nëse tërsia të dhënave do të tregon se kërkojsh të rëngi më i shpejt, rezerva federale do të ishte përgatitur të rrisë së ritmi në rritje së normave. Këtor vërrit e mbartin dy implikime, një që nivelli kulm ose terminali i normës së fondeve federale ka të njartë të jetë me i lartë se të më pashëm nga zyrtaret e fed, dhe dyta se rritja e muaj të kaluar në një qerek përqindje më të vogël, mund të jetë jetë shkurëtër nëse të dhënët e inflacionit vazhdojnë të jenë të nëzeta. Në vlerësimet e tyre të djetorit, zyrtarët fiksuar normën e terminalit në 5.1%, qmime aktuali tregut u shvendos më lartë pas vëretjeve të Powell në një interval për e 5.5 dhe në 5.75%, si pas të dhënave të cëmë e grupë. Powell nuk specifikoj se sa të larta me ndonë se do të jenë normat. Paralemrimi vje në një kokur të regjet për janë më optimiste për faktin se banka qëndrore mund të zbus inflacionin pa e quar ekonomin në gremin, Sto që të randeshëm dërsa jel dhe thesarit u rritëm pasi u publikuan vërrejtje e Powell, qmime e tregut gjithashtu u tituluan deshëm në një mundësi të fortë një rritje të normës e interesit me 0.5 pikë përqindje, kur të mbjedhet Komiteti Federali tregut o hapur në 21 dhe 22 mars.